nuk mundet për këtë. Avokati i popullit kundërshtoi sot në Komisionin Parlamentar të Çështjeve Sociale disa prej ndryshimeve të propozuara në ligjin për ndihmën dhe shërbimet shoqërore. Projekt ligji parashikon që personat me aftësi të kufizuara nuk duhet të përfitojnë pagesë për sa kohë gjenden në institucionet e përkujdesje sociale, me motivimin që ata nuk mund të përfitojnë dy herë nga njëjti program. Ndryshim tjetër i propozuar në projekt ligji është edhe heqja e pagesës për kujdestarët e personave me aftësi të kufizuara. Por avokati i popullit tha se ligji nuk duhet i heqë kësaj kategorie asnjë përfitim ekzistues. Ligjënsi nuk mundet përkeqësoj parsyje dhe as të reduktoj të drejtat e përfituar tashmë nga aftësia e kufizuar. Jemi në mendimin që asnjë prekje nuk duhet të bërë në të gjitha ato standarde të ndërtuara deri tani për aftësinë e kufizuar, qoftë për pagesën e aftësisë kufizuar, qoftë për gjendet pra në sistem rezidencial, qoftë për pagesën e kujdestarit. Ligji i ri për ndihmën shoqërore parashikon edhe masa të tjera që janë pritur pozitivisht nga grupet e interesit, mes të cilave edhe e drejta e përfitimit të pagesës së aftësisë kufizuar përgjatë 24 muajve kur personi është i punësuar. Dhe t'i kaloj zonjës dhe t'ketë mundësi t'a përdorë